shtetet e bashkuarat e Amerikës janë të shqetsuara për mundësin që Rusia të përdor armë bërthamore në Ukrajin. Shtetet e bashkuarat i kanë kërkuar NATO-s të ketë vigilens për shenja që presidenti Rus Vladimir Putin mund të përdor një armë taktike bërthamore në një përshkallzim të menagjuar të luftës të së ti në Ukrajin. Zëvëndës sekretarja e shtetit të Sherman ka thënë të martën se njëftimi Putin. Me 25 marë se Rusia po përgaditë të vendosë armë bërthamore taktike në Bielorusi, është përpjekja e ti për ta përdorë këtë kërcenim në një mënyrë të menagjuar. Ne të gjithë kemi parë dhe jemi shqetsuar që Vladimir Putin do të përdorë atë të që aje konsideron armë bërthamore taktike, jo strategjike, ose do të përdorë në një efekt demonstrues për të përshkalzuar por në një përshkallzim të menagjuar të rezikut. Duhet të mbetemi i për këtë, ka thënë Sherman armët taktike bërthamore janë kryuar për përfitime në fushën e betejes ose për përdorim kunder objekteve të kufizuara a ushtarake. Bielorusia e cila ndanë një kufime, Ukrajinën dhe antarët e NATO-s, Polonin, Lituanin dhe Letonin, siguroj një teren për një pjesë të forcës ruse që pushtoj Ukrajinën në shkurtin e vitit të kaluar. Sekretari i gjithë shumë i NATO si jenë Stoltenberg nga nga tjetër ka thënë se alianca po monitoron nga afer atë që Rusia po bënë.